Komunikim telefonik, kryetarin e bashkisë së Cerrikut, zotin Servet Dusha, për të kuptuar se çfarë probleme shka, të themi për të marrë edhe informacionet teknike ato që ka regjistruar Instituti Sizmiologjik. Zoti Dusha, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, besoj se Cerriku ka qenë i bombarduar, e keni ndjerë edhe ju gjatë natës, ka qenë i bombarduar nga lëkundjet e tërmetit. A ka pasur pasoja, keni konstatuar probleme, në njerëz urojmë që jo, por të paktën në aspektin material? Ate lëkundet e mjetit të ndodhur amram, rreth orës 3, kanë qenë nga lëkundet më të fuqishme që mund të ndodhur në qytetin e Cerrikut. Kuptohet që këto lëkundje kanë qenë shumë fuqishme dhe kanë gjallë goxha panik e banorët e qytetit. Të pasuar edhe me lëkundet e tjera, por që ishin do në nivelin e lëkundeve të parash, detyruan banorët e qytetit që gjatë gjithë natës prej shkak të panikut dhe të frikës kanë qëndruar jashtë. Nga verifikimet e bëra nga specialistët që kam unë në bashkinë e Cerrikut, rezulton se pallati 86 i njohur në qytet si pallati hidrocentralit Banjës, pranë kryqëzimit të Cerrikut, ka pësuar dëmtime, ka pësuar çaje dhe kanë çuar specialistët për të verifikuar dhe për të shikuar se si është gjendja dhe çfarë garancie jep ai, është i banueshëm apo jo. Ka pasur çarje, ka pasur rënje të pjesëve të murit, apo vetëm krisje që mund të jenë të rrezikshme për më vonë, zoti Dusha? Kryesisht ka pasur çarje dhe krisje të pallatit. Nuk ka pasur shembje të murave, por gjithsesi, domethënë ato janë për të vlerësuar nga specialistët për të gjykuar për qëndrueshmërinë e ndër pjesës. Nëse ajo do jetë, vazhdoj të jetë i banueshëm ose jo. Ka pasur edhe disa dëmtime në disa banje të tjera, kryesisht xhagje të ndërtesave të vjetra, por një gjë është e rëndësishme që nuk ka pasur dëme në njerëz apo plagosje të tyre. Ambiente publike, flas tu shkolla, kopshte, kanë pësuar dëme, zoti Dusha, sepse në fundit ju sot në mëngjes fëmijët do i çonin në shkollë, gjithë si qytet. Absolutisht, verifikimi parë që kemi bërë me punonjësit e bashkisë dhe specialistët, kemi verifikuar shkollat, kopshet dhe nga informacionet e mbledhura deri tani nuk rezulton që të ketë dëme në këto institucione. Keni pasur kontakt me institutet që merren me studimin e lëvizjeve të tokës? Rrezikohet, pra, sepse normalisht ju duhet të përgatiteni për një moment të dytë. Ju kanë sinjalizuar për mundësinë e një tjetër tërmeti apo ka pasur dikush që u ka kontaktuar për një situatë të dytë? Jo, lidhur nuk kemi pasur nga Instituti Sizmiologjik për të parë perspektivën do të ketë ose jo tërmetën e qytetit Cerrikut. Kemi pasur lidhje vetëm me emergjencat civile pranë prefekturës së qytetit, të cilët kanë presë nga momenti në moment që vinë dhe bëjnë vetë ato verifikim bashkë me specialistët e bashkisë qytetit. Okej, mirë zoti Dusha, ju falenderoj, shpresojmë të mos kemi një kontakt telefonik së bashku pikërisht për këtë çështje, shpresojmë që të ketë kaluar pa pasoja sepse Cerriku vërtet ka qenë i bombarduar nga tërmeti, paktën 4-5 sekunde vetëm në orët e para të mëngjesit sot.